Ne kemi ndërkohë një listë të emrave që qarkullojnë më së shumti online për personat që flitet se do të jenë pjesë e këtij sezoni. Konkurrentët: Kristi Lamaj, Hilda Kërtalli, Rene Refo. Hilda dhe Rene janë përfolur disa herë. Disa sezone rresht, po, nëse Rene do të kam jenë pjesë apo jo. dëgjuar vjet që do kishte dashur të ishte nëse oferta do të kishte ardhur që në fillim. Nuk e di nëse do jetë realisht. Rene ishte ftuar në radio dhe tha e mohoj, kështu që tha që jo, nuk do jetë. Vit Marbasha, Roberta Lej Dragot, Angela Martini, Eugene Plovishti, Ardi Murataj, Sabina Mete, Ina Pashollari, Lore, këngëtarja, Lorela, Valer Kolnikaj, Niki Deliorgji, Kleoniki Deliorgji dhe Jori Mersini. Ardit Murataj, Edi? Po, unë kam ikë të ngusht Arditin, nuk po e them nëse do t'jetë apo jo, po që nëse futet do t'jetë shumë energjike dhe... Çfarë këshille do i jepje ti? Jo, nuk e... Çfarë këshille do i jepje ti para se të futet miku yt, nëse futet? Ja kam dhënë këshillat e mia. Po pse nëse s'futet? Nëse do futet. Po pse i ke dhënë këshilla nëse s'futet? Unë ja kam dhënë që ti ke. Unë po bëj analizën e gjërave që ti thua. Pra që ka diskutuar në shoqëri. Edhe i ka dhënë dhe këshilla. Po, ne kemi diskutuar që nëse futesh, ba parasysh. Unë jam astronaut, më jep ca këshilla. Atëherë ja, ta them unë. Çfarë këshillash do t'i jepje? Ti përgdhelesh egon shqiptarit mesatar, pak nacionalist, nëse je çun bë pak atë machon shqiptar, shumë testosteron, shumë ku di unë. Kaq mjafton. Kaq mjafton. Po lidhje romantike? Patjetër, lidhjet romantike ecin gjithmonë. Mendoj që nuk i del kurrë. Nga këto emrat këtu me kë mendon se do lidhej? Sa vjeç është Arditi njërë? Një llogarinë. Diku tek 24-5 vjeç, nuk jam shumë i sigurt, por me kë do lidhej? Po ti pse s'futesh vetë, strategjinë e ke të mirë. Po pra? Po i çedon tek pjesa e romancës. Interesant. Nuk e di me kë do bëj bashkë. Rene, Hilda, Angela Martini, Angela, besoj se përshtatet shumë. Ina Pashollari, Sabina, Lore, te Hilda. Mirë, Kristi do ja hajnë bajamet po fut. Si do duket lista? Pëlqen. Kush pëlqen më shumë? Ku di unë, Ina më pëlqen, Ina në njoh, besoj që përshtatet goxha shumë, për pjesën tjetër, Kleoniki po ashtu duket interesant. Roberti se di ç'a mund të Ina ka filluar i ka bërë ca mungese tani që vëre. Kështu që dini gjë ju? Aldor? S'është e sakt? Kush nuk është? Pas se them dot. Kush mungon? Pa ato janë pjesë të punës time. Kë do doje ti të ishte? Tani njëra nga këto më thuaj. Kë do doje ti të ishte? Pas keni tërë të informacion. Totalisht. Shpejt. Unë mendoj se mungojnë dhe ka shumë moderator, këngëtar. Po një emër që do doje ti të ishte? Jo, emër kështu të caktuar nuk kam. S'do të asnjërin? Unë do thoja që duhen ca gazetar të mirë fill. Kush pëlqen ty? Edi, Hallaç. Duan moshat e mdhaja, jo s'ka të me Duhen pak mosha më të mëdha, po. Duhet një balancim moshave që janë pjesë. Manushi nuk e lëmë. Manushi është me kontratë përjetshme e duam këtu. Nuk e parë Roberta Liajn, këtu nuk shoh një kundërshtar të denjë të Robert. Pra edhe nuk sikur Roberti. Është listë plot kjo. Dakor, po e marrim si të mirëqenë. Ka mundësime, po. Mungon Praktikisht moshat e mdhaja, nuk është se kanë bërë lojë të veçanta, po ai në gjitha debatet mbajnë ekuilibrin mbase, po nuk është se debatet. Nga këto nuk dominon asnjëri. Si mund të jetë Angela kështu në jetë se tani e Robertit, po nëse unë mendoj që po. Do një antagonist, edhe unë mendoj të njëjtën gjë, që i duhet një antagonist, se duhet kuptojmë kush do jetë i miri, kush do jetë heroi në këtë Big Brother dhe kush do jetë anti-heroi. Pra, nëse do t'ishte pjesë, ai do t'ishte një nga elementët kyçe dhe nivelit të Robertit që kur të debatojnë të debatit. Mendon që do ishte një nga shtyllat e grupimeve më pas Roberti? Do të kryesonte në garën e tij Roberti, pra do të ishte një lloj nga këto dyshet superiore po i quajmë kapitenet e grupeve. Mendoj që po, e kam parë në formate të tjera dhe është jashtëzakonisht shumë ngacmues, shumë provokues, ka bagazh, po nuk është se bëri është një njerëz që njeh shumë mirë edhe Shqipërinë dhe mentalitetin shqiptar, po duke jetuar jashtë e njeh shumë mirë. Çfarë krijon debat jashtë? Një emër që do ta sugjeroje të ishte pjesë që mungon të ri, ishte shumë interesante. Eltoni Liriani e kam thënë disa herë, do më pëlqente ta shikoja brenda. Njerëz që provokojnë edhe që nuk kanë frikë në provokimin e tyre apo në deklaratat që ato bëjnë. Dhe jo domosdoshmërisht njerëz
populist, pra ne e dim që publiku do këtë, dhe unë do sillem kështu dhe do them këtë, sepse nesër pas nesër kur të dal, do punoj dhe do kem sukses pikërisht se i dhash publikut atë që donte. Nga këto emra që kemi këtu, i dhash trekëndçin, i tregova shembullin si një vajzë e mirë shqiptare me traditat shqiptare që lan shplan gatuan, etj. Nga këto emra që kemi këtu, cili prej tyre mendon që nëse bëhet pjesë e Big Brother do të ishte zhgënjim? Nga këto emrat që janë këtu? Më zhgënjysi. Më zhgënjysi, nuk e di. Valer Kornika, nuk mendoj që mund të hapi asnjë personazh që është rikthyer. Për shembull, nuk e di se disa Ardi Murate për shembull nuk e njoh. Duhet të njohësh pak edhe personalisht që të kuptosh a janë njerëz ngacmues në jetën e tyre, a mërziten për gjëra të vogla, a janë po nga ato që njeh. Po Kleoniki mendoj që do jetë interesante. Po Lore, e njeh Lore? Lore e njoh edhe personalisht. Të duket nëse? Nuk e di, mund të jetë nga ato personazhet që mund të surprizoj, sepse në jetën reale është shumë e ëmbël. Urdhro? Kristi Lamaj? Kristi Lamaj nuk e njoh fare. I ka bërdi me Bajamet dhe nuk e pak ta, nuk e njoh. E kemi patur dhe ne të ftuar në... është dhe fund vitë dhe hanë është një personazh interesant që është bërë pak fenomen edhe në TikTok. Ideja është nëse, për mendimin tim, nuk duhet dhe nuk duhen ata që janë duke u bërgati për Big Brother, të hynë aty vetëm e iden t'i bëjnë mirë vetes. Sepse Big Brother është një format që nëse ty hyn vetëm për të rritur Instagramin tënd apo punën tënde, siç mund të jetë një këngëtar i cili bën gati. Kush mendon nga këta? Po ta mbaroj. Po bën këtë gjë. Po themi të emra, mona devio tek këshillat, mbarojmë këtu njëherë me listën. Po a the cilat apo diskutojmë. Tek lista, jemi tek lista. Këtë listë po thoja, në këtë listë të gjithë ata mund të jenë një surprizë, por nuk duhet futen thjesht për të futur për të rritur Instagramin, sepse është Big Brother është Cili prej tyre mendon që mund ta bëjë këtë gjë? Në të gjitha krahët, edhe lart edhe poshtë nuk e ka dot në dorë. Po të gjithë mund ta bëjnë për atë punë. Po s'ka ndonjë gjë të keqe. Mund të jenë vetëm të fokusuar. Jo, Bigu për jo, po nuk është ideja të futesh vetëm për atë qëllim. Vetëm për atë. Sepse Big Brother është një eksperiencë, kush e ka provuar, është drog. Ti edhe pse nuk futesh për 200 milion arsye, prap të krijon varësi, sepse je në qendër të vëmendjes, je i përkëdhelur, publikun ti e ndjen edhe pse nuk e shef, e ndjen. Pare se çfarë lloj vëmendje. Po, patjetër që je në qendër të vëmendje. Nëse ke synime për të punuar dhe për të qëndruar në këtë botë, dhe këta janë të gjithë artistë, si që thash, është fjalë dur, je i përkëdhelur, dhe kur ti je i përkëdhelur, pra dyshim që ndihesh mirë. Që shpëtoni nga këto varësit mbetemi tek marrëdhënie, Big Brother është marrëdhënie. Për mbledh shumë shkurt. Duhet japësh Bigut që të të japi mbas. Nëse ti hyn vetëm për të marrë, vetëm për të sociale, duhet edhe të japësh. Mirë, është një sugjerim interesant. Është universale si sugjerim, fakt është. Që qëndron. Megjithatë merrni edhe një sugjerim tjetër nga unë tani, sa i takon kursimeve tuaja. Mund zgjidhni monedhën që dëshironi në depozitën Booster dhe përfito 3.8% norm fitimi vjetor në lekë dhe në euro dhe 3% në dollar. Një depozit 2 vjeçare që të shpërblen në fund të maturimit. Mund të depozitosh deri në 5 milion lek apo 50.000 euro apo dollar, por mund ta nisësh edhe me vetëm 50.000 lek apo 500 euro apo dollar. Depoziton Booster mund ta hapësh në çdo deg të Bankës së Bashkuar të Shqipërisë. Mos haro, fitimi përfitohet vetëm në fund të afatit të maturimit. Qëndrueshmëria shpërblehet. Faleminderit UB Bank.